Aktores e njohur Emma Andreas i ndodhi ajo që spritej. Më morën në telefon nga spitali Shefqet Ndroqi dhe më thanë që aktoria e njohur Emma Andrea ka treguar se është telefonuar nga një person i cili i ka komunikuar se është pozitive e se nuk duhet të lëviz nga shtëpia pasi ambulanca është nisur në drejtim të saj. Andrea shprehet se telefonata është bërë me numër privat e se vajza që ja ka treguar lajmin e ka thënë se virusin e ka marrë pasi ka qenë në një shfaqje, duke pretenduar se është pjesë e spitalit Shefqet Ndroqi. Aktoria është shprehur e indignuar nga kjo telefonat e tregon se e ka shumë të kollajt t'ia gjejë numrin kushdo që e ka telefonuar. Postimi i Emma Andreas. Sa po mora një telefon nga një numër privat në të cilin njësoj bibe në dialekt më thoshte që kam dalë pozitive se pas kam qënë në një shfaqje. Foglusha u prezentua si personi që paguhet për këtë punë dhe punon në spitalin Shefqet Ndroqi, duke lëshuar shprehjen ndoshta më të mençur në jetën e saj. Bën mirë të jesh në shtëpi se po të sjellim ambulancën. Oj ti gocë që paske numrin tim e bërë shoqnime me qesh. Ata kap truri që prej këtij humori dikush mund të shqetësohet? Po sikur ti isha sëmur vërtet. A e kap lënda jote gri që shumë mjeke në atë spital po rrezikojnë jetën? A e kap droga jote që shumë njerëz kanë humbur familjarët e tyre? A ta pret mendja që të kam bush mami që unë mund të kem ngen? Dhe e fundit, vërtet mendon se me numër privat nuk gjehesh, që unë nuk të gjej? Bravo mamit dhe babit tëndë që kanë rritur një kafsh pa ndërgjegje e sigurisht ignorante në çdo fush. Uroj mos i ndodh dikujt tjetër ky takim dhe i dhunshëm telefonik.